përgjithësi jam i kënaqur domethënë nga ekipi sot atë që posh, pak a shumë për këto djavë atë që kemi punuar, unë sot e posh nga futbolistët e mi, ta nga dalë po e kompletojmë grupin, domethënë tash normal, Roni është kiqur me vonesë, ka vetëm 2 ditë që punon, por dalë nga dalë besoj që do e kuptoj atë që ne kërkojmë dhe të jape më të mirën në fushë. Sa i përket edhe, domethënë Bazhiljovskit, edhe ai domethënë në formën fizike nuk është bashkë mirë, por dal nga dal jemi të kujdesshëm edhe atë, punohet individual që të marrë formën e tij. Dy ndeshje kontrolluese, një me Trint 8-0 dhe sot barazim me Dritën që është një skuadër solide Superligës Kosovës në tretë. Çka mund të themi për këto dy paraqitje? Pam një ndeshje të mirë, domethënë me Trint zakonisht preferojmë të luajmë atë ndeshje, domethënë edhe për të edhe Tritë që të kenë motiv më tepër, mirë po edhe për vetbesimin e futbollistëve tanë. Në atë ndeshje domethënë shkoi shumë mirë, gjithashtu edhe sot një çdo herë në këtë ndeshje domethënë do jetë rezultati në plan të dytë. Mua më intereson që grupi mos ketë lëndime, të ecin mirë përgatitjet dhe dal nga dal të kapim formën kur të jemi në kampionat të jemi 100%. Kanë mbetë edhe pak ditë për nisjen në Antali. Planet dhe sigurisht ndeshjet kontrolluese që do t'i luani do të jenë shumë më të forta. Mendoni që do të jenë të gatshëm gjithë futbollistët angazhohen atë? Patjetër se po, domethënë deri atje besoj që mos i cili ngadal do marrë formën e tij. Domethënë him veç në javën e tretë do kemi kundërshtar shumë të fortë, nuk diskutohet ajo, po edhe do na shpërblej, domethënë për të nxjerr gabimet që do i shohim për të përmirësuar, do kemi shumë kohë atje për të punuar me grupin.